Kjerë në bërë s'pët jemi gro, më në ndodhi që është ka bongës. 73 vjeqare ka marrë lirë, por dhe me imshu në bongës, të bongës, ku që kërkuja, për shofera 3 për fulli. Unë jam në Djep Krasnici, pigla asele, i kumë bon 74 vjetë. Që mëtë mëtë kumë morë lejnë. I jam i gëzumë, kumë rëziku për nështë, i kësha pasilue. Lejnë kumë morë që ta është vjetë kumë morë, që së kuhe. 73 vjeqare kumë morë lejnë. Qërë, mjekësia ligjore, i më dalë që superë. Në pamje, në digjume, në farqilipshin dhe farëti, ju më dollë shumë mirë. U registrova në shkollë dhe krejtë të punin në bo me gru. Jena me të veç burë, pjak e pjak, edhe për më të kjerë në bërë s'pët jemi gro, më në ndodhë i shka shka bongës. Se s'për shka me morë lijen, edhe që të e kumë vëndodhës me morë lijen. Di që të mu ka imponu, krejtë ta unë kanë, mërë eja, me t'gje me krejtë, e mu që të diçka mu imponaj. Di që shme thoma gazë, dhe i qitë kohë që shtu mjetë. Për s'ka zëjë në fëllim, rëzikua, dhe du mi pravu në të bëmët, s'ka të bëmët. Po shumë e qëllu me shkon. Unë për thëmë. Shumë i shkon e qëllu me. Se plakit, si kuna më është të jam, për i vykë e leja. Edhe qëta është më më thonë për s'ka zdush. Apin në rëhën, unë e leja se në rëj. Se leja ishe nevejshme. Nuk është që e dhe më zdashme që zban, në mund që nuk ban për e pas. Po në nevejshme ishe. Nuk ka më leja lukë se më thash, po unë për të rëgoj. Qësh reagun ata kur të ponë ty? Valo, a ju në defasu pak. Që dhe ta më bëjshin pytjen pëse ti diri tash, apë din që ka u bo me ty dërë, thash. Mu ka imë përnu burë, dhe me imë shunë, në bomë, bomë, së bomë, ku që kërkuja, valo, që zë ka qenë. Edhe më kanë respektu e tani, kështu ekstra, që ka si gjvjetër, jo me më dalu për atyni, po si gjvjetër. Dhe gjëratat mira, bukra, të kjorta, të një vëzitja. Edhe kështu që dhe e kanë pota që jam jaftë për më shkuhe në tekst, nuk më kanë liu. Jo bas, jo bas, jo bas. A di që shërët aty? E haun, ja mërë, ja mërë kure ajtje, ki li gjërata. Të premëtën, e ki tekstin për usë. Po. E ta në tekstin për usë, e poshin atë të soje jaftë, në përkëdojnë. Edhe ta një kur shkova që ta të farpozitja, më thanë, hajtë shka. Shkova, registrova, ta është një mujtë ditë me pritë, dhe e dvishë në ranë atë. Po. Herë në porë, roshë. Tri herë, unë e baja gjithë që pejtë di senet, e më dule këndër ta. Pasloj, po. Një më shku dikon të porën, 76, më zga bësh, a 78, të zga. Herë në dytë të këmdo, uri me thogjë, se në pyqen e fundit, në 30 e një më zëglavit. Se në më të kalëzur interesant. Ish pyqja aty, që kjo rruga që e do në ullën, aty ishin dy shërita. Njona s'kisht drejt kalim, njona kisht drejt kalim. Edhe ta shuabita, a janë 3 pyqet e sakta, a veç 2 a një. Kumina ju avaj, sa u kryu, tha, minuta të shkun. Edhe minut bërë më afon, Tha urnë, e i kumë prej kështëria, sa që kështëria të ishin kështë sakta. Uri me thavat, më dhele, ajde, kanë shku, e mërra. Për shofera 3 për fulli. Shpecin shumë mëllë, rëzik. Ha. Ta në shpecit mëllë, ndodhën gjithë shka. Për alkohol. Shumë e rëzik shumë alikulli. Për shofera, ha. Droga. Që s'ka më, zdi shka thët njëri, ha. Do të më hek të punë. Pa gjëmsia. Shumë e rëzikshme. Edhe është element tjetë të që interesant, kur të bëjsh me kalu në kërë, si pej për qëllë pas qyret, po kondin e vdekën si pej për qëllë. Qyret që e kesh emnin, vënë ku më të unë këta, vënë, kondin e vdekën, po të pi këqyrë pas qyren, po të pi këthe krytë dhe pak, një këqyrë kondin e vdekën, se bëva ki që aty ki kire, ja ku më tënë. E këto janë një farë mesajë, po të me thonë për këta trit, jarga një këty sene. Se të tani janë shumë të rëzikshme. E mërë në qofët dhe të kështë edhe. Ku përës vetë aksident. Vetë aksident. Telefoni. A koma i rëzikshme të telefoni, ja.
Pe grau e kire, për shkruin telefon, për foljen telefon. E kuj ki me atë? Te telefoni me ka për fletës, e të shkirem për para e shbanë shlamë. Kjo është kështu, kërë, kjo është pisheni, jo? Aj, kjo asë i kuplungi, s'ko po ka qëtë... Po. Edhe tash mujna me vazhdu. Kjo i dhejës dritat automatikisht vetë. Kjo për të regon mirë, ti për matë nuk i lillë. Unë e vëzniti që si kire, si që kjo. Vetë që është kire, në gjyre në ko grija, që vëzniti? Grin, të gjelbërt. Gjelbërt ashtu, që ato unë e vëzniti. Po tash e pas ke edhe që të kuqin, a? Tash, ma kanë lonë që të kuqin, tash më shka me dollën e me shëtite, me nej, me shëqni e krejt. Valo, e është e bukër, është e mirë, është komot, është... Edhe këtë gjashtë rejton, po ka pilqyë edhe, tashtu që do të vazhdoj unë e njerë që shtu, e? Tanë që... Unë s'kom pore, po unë i kom 4 djemë jashtë, nështë ta ma blejnë e jo. Maroki jam në kërë, po t'këllë dhe e Mercedesi. Unë e me zhikët Mercedesit, ka me dekë, ka me shku në atë dyon. O, gja, ka gja mirë u aftësu. Kull, jashtë Kosovës, me vetur. Jo, jashtë Kosovës, jo, në Prishtinë, në Peqi, ku mur lejnë, ja dhe të herim konë, se mu në pilqe Prishtina. Shumë interesantë. Jo që ku mur lejnë në Prishtinë. Po. Po, ashtë fërtë ma dënë zemra interesanta. Atëherë, kur edhash poligonin, edhash garajimin, dollum, i zotria që rikë e mra pa aty me këtë të autoshkullës e vendosin që tu kamerën. Po. Ambeso. Edhe tash, dollum aty, në registraja e aty, e kipo që është në autoshkullë. Edhe murnoj sa zotri, i tha, kamera zvazhdojnë për ty, kamera o për neve. Hajde, shkojmë për Prishtinë, e dyshe më shku denim shera aty, është e rrethi. A dollja parë në djastë, dhe është e dollja në rrugë të ame. Kina shku në Bill Clinton, ajo, semaforat aty. Kina vazhdua 5 në 3 semaforat aty, bëhë të ojtë, kur i kina kalu semaforat, dhe. Kita është e kemi një rrëth rëtullime kemi këtu, edhe më kësuj prapë të katedralja aty, më kësuj në shmojtë. Edhe më orë për dërdani, sësa të trejtë, që tje parkua, shkua, parkua, kirin, ojtë, sa shurna, aurime. O, faleminderit, për dytë njerë kjo? Jo, po, a dyta! Nuk di që është më të kazua, vëtën? Na, qërë, dy vjetë ne kemë s'ko fizu me më të remë, mësë me bojtë smi, mësë me shku mi 80 në orë, dhe në 80 e kemë, na? Po. Ma një s'ki drejtë. Me bo më ndzot të amorën. Edhe halo, ti e shë besu me, që halo, pëllis nuk më ka qu, pe që komorë që më ka qu supin. Besë këtë.